si rezultati denoncimeve që janë bërë të pasershme në inspektoratin mjedisor dhe në pushtetin vendor për ndotjen e lumit Gjanica, sot pas shirave të rëmbishme që kanë rënë gjatë gjithë natës, sot u vret një ndotje katastrofike e lumit Gjanica. Kështu ne të detyruar ndryshuam çdo lloj plani që kishim për inspektime dhe bëm një inspektim në shtratin e lumit Gjanica. Gjatë inspektimeve, i cili vazhdon edhe sot, edhe akoma tashti në orën 18 të mbrëmjes, u verifikuan se në dy pika, në pikën e dekantimit dhe derdhjen e saj në Usoj dhe të Transoilit në Visok, kanë ndotje të madhe të ujrave. Kështu që inspektorët tanë kanë filluar procedimin për gjob dhe pezullim, gjithashtu në bashkëpunim edhe me policinë e shtetit. Do të bëhet në vazhdimsi edhe ndjekja penale për ta operatorë të cilët janë të papërgjeshëm, të cilët mbjellën një vrasje për qytetin e Fierit. Ne kemi marrë përsipër që këtë betejë që kemi për ndotjen e lumit Gjanica apo për mjedisin në qytetin e Fierit, në bashkëpunim me pushtetin vendor dhe me komitetin, ta fitojmë. Ne do të vazhdojmë akoma inspektimet edhe në pika të tjera, të cilat janë të dyshimta për ndotjen e lumit Gjanica. Por sot këto dyja në bashkëpunim me drejtorinë e shërbimit parësor, me inspektoratin shtetëror shëndetësor, ne kemi gjetë këto dy pika të cilat kanë ndotje tej mase. Janë marrë analizat ku në njërën është vërtetuar që ka ndotje të elementëve të hidrokarbureve dhe të lëndëve toksike. Pra, ne tashti po operojmë akoma, janë në teren inspektorët së bashku me policinë e shtetit dhe po vazhdojmë procedurat për gjob, që është deri 20 milion, siç na lejon ligji për inspektimin e mjedisit dhe pezullim punimesh. Ndërsa policia e shtetit, oficerët e policisë gjyqësore do të vazhdojnë edhe denancimin e tyre në prokurori, e Jemi cila vendosur në këtë betejë e cila ka qenë problematike për Fierin gjithë këtyre viteve. kjo ka qenë një problematikë e cila ka vazhduar për vite me radhë, por ne këtë lloj betaje, e cila është edhe një betejë e Shqipërisë që duam, që është një direktivë e qeverisjes qendrore për të pastruar mjedisin, ne do ta vazhdojmë dhe themi se së bashku do ta fitojmë. Gjatë kësaj kohe, Gjanica është duke u riabilituar dhe duke zbatuar një projekt. A ka ndikuar edhe kjo në zbulimin e kësaj lloj ndotje, duke qenë se ka qenë me evidente? Kjo është një pjesë e kësaj që e nxori të vërtetën në shesh, sepse lumi Gjanica sot është par i trubullt totalisht, sepse ishte pastruar dhe në dy krat dhe dukej. Dhe ne për këtë, duke parë këtë ndryshim, këtë ndotje të rëndë, ne bëm një operacion për të verifikuar dhe për të konkretizuar këtë që po realizojmë, dhe nuk do të ketë asnjë operator, qoftë privat, qoftë shtetëror, që do të operojë në fushën e hidrokarbureve dhe do të mjedisin. Të gjithë do të marrin atë masë ndëshkimore që përcakton ligji. Nuk do të ketë njerëz pa ndëshkueshëm. Faleminderit.